Zgjedhjet pothuajse kanë qenë në frymën demokratike, përveç reagimeve të fundit që ka dalë në Mitrovicë, në përgjithësi fituest e këtyre zgjedhjeve dihet që janë dy partitë, njëna është më e vogla dhe i ka fituar lista srpska mbi 10 komuna, dhe tjetra partia më e madhe që i ka fituar nga 3 në 7 komuna, dhe kjo e ka bërë që të kemi dy parti tjera, si që janë PDK-ja dhe LDK-ja, edhe humbse në këtë proces, të cilat kanë humbë të dyat nga 2 komuna, dhe stabiliteti më të madh në këto zgjedhje ka dhënë Aleanca për Armërinë e Kosovës, e cila ka pas një përfshirje në tërë Kosovën, por përqendrimi në ato 5 komuna që i ka pas ka qenë stabile, plus ka marrë performanca më të mira. Prandaj, ne e vlerësojmë që ndryshimet po ndodhin, dhe ato ndryshime duhet të jenë për të mirën e qytetarit, për të mirën e zhvillimit ekonomik lokal, duhet pranohen ndryshimet, sepse jo gjithmonë herë ndryshimet kanë sjellë rezultat, por po shpresoj që ndryshimet në përqeverisje lokale, ato do të sjellin rezultat të qeverisjes dhe të zhvillimit ekonomik lokal. Të gjithë kryetarët e komunave duhet të mendojnë ditën e parë që partneri kryesor është sektori privat, bizneset, për të krijuar projekte, për të zhvilluar projekte dhe për të rritë zhvillimin lokal. Dhe ne, si Aleancë e Biznesit, e vlerësojmë që fituesi më i madh i këtyre zgjedhjeve nëpër komuna të Kosovës, është lista srpska, është vetvendosja. Janë dy partitë që janë tradicionale, PDK-ja dhe LDK-ja, që kanë humbë nga 2 komuna, po kanë votuar asamblesë më shumë se këto gjitha tjerat, dhe stabilitetin e ka promovuar Aleanca për Armërinë e Kosovës. Rritja e vetvendosjes nëpër disa komuna është e natyrshme, sepse të kesh pushtet 5 vjet dhe mos të rritesh në asnjë komunë është jo e mirë, ndoshta presioni, autoriteti, oferta, premtimet nga qendra që janë dhënë për nivel lokal, sepse dihet që në përgjitha komunat ka fitue Albin Kurti dhe kryetarët e tyre kanë qenë vetëm më shumë si dekor, sesa si performues që ata kanë mujt japin besim qytetarit. Por, këtë rast edhe autoriteti i kryetarit të vetvendosjes Albin Kurti është 3 nivel lokal, dhe ne e shohim se për shembull, ku ka dashur ai të fitojë, ka fituar në Mitrovicë, por Prishtinë e ka humbë sepse nuk ka qenë shumë aktiv në Prishtinë. Dhe ne e vlerësojmë që gjatë gjithë fushatës ai më shumë ka qëndruar në Mitrovicë dhe në Vushtrë se sa në Prishtinë, dhe ka rezultuar me rezultat si fitues në atë pjesë të Kosovës. Sipas kryetarëve të komunave dhe asociacionit të komunave, nuk ka qenë i barabartë, ka pas performanca më të mira në komunat ku e kanë udhëhequr kryetarët e vetvendosjes, kurse në komuna tjera ka pas buxhet të limituar dhe të bllokuar. Gjitha komunat e Kosovës i ka bllokuar ose i ka ngulfat buxhetin lokal me marrëveshje kolektive dhe kontratat kolektive të cilat ka qenë pjesë e nivelit qendror që ata të paguajnë, dhe janë detyruar nga buxheti lokal të ndajnë buxhet nga investimet kapitale dhe të paguajnë kontratat kolektive, gjë që e kanë ngadalësuar zhvillimin ekonomik lokal për të paguar
kontratat kolektive, e të cilat mendoj që në të ardhmen qeveria e vendit këtë barë duhet ja vjek komuna dhe të merr përsipër vetë.